Qysh e ka Mesën? Mirë është, veç ashtë e sertë, kogja zhurmë po bën, si gjë. Mos janë ka zhurmat. Hiç mos ki gajle. Zotni, sot mundet me pos kogja pshtillim nëpër katun. Ashtu a? Natën u mush katuni plot xhanar. Tash dojnë me ra xhanart a? Sa mora vesh unë, dojnë me pru gjurën e lidhun nëpër katun. Me pa njerëzit që përnime e kanë dënu. Qata janë çu ara xhanart me rujt mos po i del kush nuve. Mirë që më kallxove. Unë po eci në shpi se nuk kom qef me qëllu kësu farë hallakomash. Edhe diçka para se me ecë. Fol. E di kush ta ka xerrlis djalin. Kush? Fol more kush? Atë ditën jam kon tu ecë edhe e kom pa. Eu, prite, Osman, prite. Shumë mirë që më kallzove. Tash i kam do punë tjera, nuk kam nja me u marrë me ta. E masanej, kqyri qysh po ja bëj. Ecane.